Besim një udhëheqës të rezistencës, I cili në fakt e çka nuk ka vetëm të bëj me qëndresën kundër një agresioni brutal kundër atë dheut të vet, por qëndron në të njëjtën kohë për demokracinë kundër ëndrrës neo-imperialiste që kërkojnë të ndërtojnë. Shkëlqësia juaj, Zoti Presidenti, nderuar mik, jam shumë I kënaqur që sot patëm mundësinë të theksojmë qëndrimin ton, jo vetëm si një vend, si Shqipëria, por si një bashkësi vendesh e kombesh që ndajnë të njëjtin qëndrim në Europën juglindore që qëndrojnë me Ukrainën, qëndrojnë krahas së drejtës së saj për integritetin e vet territorial, për lirinë e vet të zgjedhjes, për demokracinë e saj. Sa I takon Shqipërisë e kemi bërë shumë të qartë dhe jam mjaft krenar të them se nuk është vetëm qeveria, nuk është vetëm parlamenti, nuk janë vetëm institucionet, por para së gjithash është I gjithë kombi, I gjithë populli I vendit ton, që qëndron krah Ukrainës dhe e mbështet Ukrainën në mënyrë të palëkundur. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë krah Ukrainës e ta mbështesim atë për aq kohë sa kjo do të jetë e nevojshme e për aq kohë sa të ndodh një paqe që zgjat. Sigurisht, Shqipëria është një antare krenare edhe pse e vogël e NATO-s dhe së bashku me të gjithë aleatët tanë të NATO-s, por po kështu së bashku me të gjithë partnerët tanë nga Washingtoni në Bruxelles kemi dënuar agresionin dhe kemi bërë gjithçka, kemi mundur dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka që mundemi për ta ndihmuar Ukrainën me të gjitha mjetet. Në të njëjtën kohë, sidoqoftë, jemi të vetëdijshëm për kapacitetet tona dhe jemi mjaft të ndërgjegjshëm që ajo për cilën ka nevojë Ukraina është sigurisht mbështetja e ndihma e të gjithëve, por para së gjithash ndihma dhe mbështetja e më të mdhenjve e më të pasurve në bashkësinë tonë demokratike. E shohim me shqetësim që kjo mbështetje ndonjëherë ngecet sepse Ukraina shndërrohet në politikës brendshme të njërit venda tjetrit, apo sepse ndodhin vonesa shumë të gjata burokratike. Por nëse demokracitë kanë procedurat e tyre dhe demokracitë janë më të vështira e më komplekse për të punuar dhe për të sjellë rezultate. Nga ana tjetër kemi një agresor I cili nuk ndalet edhe një sekond së godituri e jetën e vet për të aneksuar edhe më shumë territor duke
marrë në mënyrë të pamëshirshme jetët e të pafajshmëve e duke vazhduar të shkatërrojë Ukrainën e ta bëj shumë të vështirë për familjet, për gratë, për fëmijët që të jetojnë një jetë normale. Sigurisht dëgjojmë edhe më duhet të them me një ndjenjë fort të trazuar, shumë njerëz në mbar Europën që deklarojnë se të ndihmosh, të mbështesësh Ukrainën, të japësh Ukrainës mjetet për të mbrojtur kombin e vendin e vet, është ajo çka po nxit vazhdimsinë e luftës. Ata pretendojnë se ndalja e dhënies së armëve Ukrainës do të sjellë paqen. Kjo jo vetëm është cinike, por edhe absurde. Sepse nuk e ndal luftën duke çarmatosur viktimën, e ndal luftën duke ndalur agresorin. Ja pse dua të përfitoj nga ky rast që t'u them të gjithë atyre që duan të dëgjojnë se Ukraina meriton të mbështetet e të ndihmohet me të gjitha mjetet e nevojshme për t'i rezistuar e për t'u siguruar që çdo paqe që do të vijë pas kësaj lufte të jetë një paqe e drejtë. Një paqe e drejtë që mbështetet kryesisht në parimet e planit 10 pikësh të president Zelenskyt, të cilin e mbështesim, e duam ta shohim të diskutohet thellësisht në mënyrë serioze nga të gjitha kombet e bashkësia e tyre. Në këtë summit jam I kënaqur që patëm mundësitë që të ngrëm të gjitha argumentet tona. Dhe po kështu jam shumë I kënaqur që patëm mundësi të zhvillonim takimin ton dypalësh e të flisnim për Shqipërinë e Ukrainën, për të sotmen e për të nesërmen. Një prej gjërave mjaft të rëndësishme që duhet jetë rezultat që del nga ky maks është që miqësia jonë farkëtohet përmes zjarrit dhe për brezni të tëra. Ukrainasit dhe shqiptarët do të ndihen shumë më të afërt se sa çdo të ndiheshin në rrethana normale. Dhe ka diçka më tepër që na lidh tani më. Është një prej atyre gjërave që në sytë e mi dëshmon se sa shumë ka dështuar me planin e tij Vladimir Putini, sepse në vend që të merremi peng e të qeverisen, në vend që të merret peng e të qeveriset nga renegat pas një pushtimi të shpejtë, Ukraina po negocion me Bashkimin Evropian e është bërë pjesë e këtij grupi vendesh nga Ballkani Perëndimor deri në Moldavi e deri në Ukrainë, të cilat janë të gjitha së bashku në një rrugtim për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Edhe këtu kemi shumë më tepër të përbashkëta se ç'kishim përpara kësaj lufte, e në këtë po kështu kemi shumë për të shkëmbyer. Nuk kam përveç se admirim për presidentin Zelenskyy dhe për popullin e Ukrainës,
që në mënyrë shumë breslënse po i bëjnë këto të dyja gjërat bashkë. Nga njëra anë po luftojnë kundër një agresorit pamëshirshëm, e nga ana tjetër po punojnë që të reformohen, po punojnë që të ecin përpara në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Vetëm pak përpara se të hynim këtu, mora një mesazh nga dikush që po punon me institucionet ukrainase për të ngritur një fond të teknologjisë së lartë. Ajo më shkroi, të lutem, thuaj presidentit se i gjithë ekipi ynë, që është ekip perëndimor, është absolutisht i mbresuar nga ukrainasit me të cilët është takuar, nga aftësitë e tyre, nga vullneti i tyre dhe nga talenti i tyre i jashtëzakonshëm për të ndërtuar së bashku këtë fond të teknologjisë së lartë. Kështu, përtej rrënojave të raketave ruse, përtej plagëve të ushtarëve ukrainas, përtej vdekjes e shkatrimit, është një vend që po mendon e po punon çdo ditë për të ardhmen. Kështu që nuk mund të jemi më të privilegjuar e krenar se kaq, që të jemi miq me këtë kombë e të ndihemi më pranë me këta njerëz dhe të përfytyrojmë të ardhmen tonë si një të ardhme ku jemi mes miqsh të vërtet, e sa më shumë të jetë e mundur me qëra fjala në cilën e kemi këtë miqësi me Ukrainën. Zoti President, unë e di që në të gjithë këtë periudhë kohe mes shumë gjërave që duhet të bësh, të duhet të dëgjosh edhe shumë fjalime, të është dashur të dëgjosh shumë fjalë të bukura, por dua që të më besoni plotësisht se gjithçka keni dëgjuar nga unë e nga ne vjen nga zemra. Dhe ajo çfarë na bën ne edhe më të gatshëm t'i themi këto fjalë është se sa shumë populli shqiptar, qytetarët e zakonshëm të këtij vendi ju mbështesin, e sa shumë duan ata që Ukraina të mos e humbas këtë luftë, por të triumfojë. Jam i lumtur ndaj që ju mbajtët premtimin. Ishte një premtim që ma dhatë kur kishte paqe përpara luftës që do të vinit në Shqipëri. Dua t'ju garantoj se tani e përherë Shqipëria është një prej shtëpive tuaja, është një prej vendeve ku çdo bashkëqytetari juaj mund të ndihet si në shtëpi. Ne presim me padurim, forcojmë bashkëpunimin ton, presim me padurim të identifikojmë e të punojmë së bashku për mundësitë e bashkëpunimit. E presim me padurim që të kemi mundësi të jemi me ju e me popullin e Ukrainës ditën kur pal gjithë këtyre përpjekjeve përbashkëta, por para se gjithash pal përpjekjes suaj, Ukraina do të marrë frymëlirisht e do të shijoj paqen, e pse jo të shijoj gjumin pa sirenat e alarmit që njoftojnë raketën tjetër që fluturon mbi kokat tuaja. Faleminderit shumë e fjala është për ju. Faleminderit shumë. Thanks so much. Faleminderit shumë. Шановний Esteemed
Të nderuar, i nderuar zotë kryeministër, të nderuar kolegë, gazetar, së pari e mbi të gjitha dëshiroj t'ju falenderoj juve Edi, kryeministrin e Shqipërisë, popullin tuaj, të gjithë qytetarët e Shqipërisë për mbështetjen e sinqertë e të plotë që ju na keni dhënë ne, vendit tonë, Ukrainës, popullit tonë dhe të gjithë mbështetjen që ju i jepni edhe drejtësisë në Europë. Në fakt, pra, mbështetjen të cilën e kemi marrë në këtë kohë kaq të trazuar me luftë të skajshme dhe ju falenderojmë edhe për të gjitha paketat që ju keni mbështetur dhe madje edhe sot ne kemi parë mbështetjen e Shqipërisë nga ju dhe nga partnerët e tjerë dhe dëshiroj t'ju falenderoj për bashkëpunimin politik. Dhe natyrisht edhe faktin që ju keni kuptuar siç duhet që çdo komb ka nevojë të respektohet, ka nevojë për sigurinë e vet. Dhe gjithashtu që këto janë ato element parime të cilët në fakt përkufizojnë siç duhet çdo gjë të mirë që mund të ofrojë një komb dhe rendi botëror dhe ndërkombëtar. Ju kërkojmë ndjes, nuk dëgjohet përkthimi në gjuhën англeze. Лідеру за залученість. Ми маємо спільну декларацію саміту, і в ній чітко відзначені наявні загрози не лише загрози для України, але для усіх народів. Російська війна проти нашої держави є спробою знищити не лише нашу незалежність, а загалом міжнародний порядок, в якому кожна нація має право жити вільно та заслуговує на повагу. Путін не поважає нікого і не хоче дозволяти нікому жити вільно. Ndjes nuk dëgjohet përkthimi në anglisht. І саме тому, якщо його не зупинити зараз, він буде розширювати цю агресію. Україна підкреслює, ми всі у Європі маємо бути готовими захищати свій суверенітет, національну гідність та спосіб життя наших народів. Кожен зараз під загрозою у такої Росії значний інструментарій дестабілізації. І від прямої агресії до гібридних ударів через means to destabilize us via special political operations in order to provoke cleavages in other societies, via disinformation, via economic pressure, via spread of corruption, usage of energy sources as political weapons. We must together deprive Russia of the opportunity to deprive Russia. We need to build up on the weapons manufacturing. Ukraine has to continue the co-production in defensive sphere, and I am grateful to the colleagues who work together. That is the economic growth. We need to do everything possible so that no delay in weapons supply happened. Each pause in supplies. All that hesitation inspires only one man, Putin. And the more he sees our deficit in equipment and weaponry, the more he will think that he can push to the end Europe and the West. That is highly dangerous situation for each free nation. In the aftermath of this summit, we have concrete agreements, in particular regarding strengthening Ukraine and our artillery. We need more confidence of the Por democratic edhe world. të Ukrainës, ne na duhet më shumë besim të çfarë mund të bëjmë ne. Ne duhet që ju të keni besim tek ne, tek stabiliteti që ne do të mund t'i ofrojmë në fakt Europës, komunitetit, por edhe vlerave të përbashkëta të komunitetit euroatlantik dhe integrimit të plot tonit në BE. Ne natyrisht mbështesim edhe integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE, por duhet edhe ju të mbështetni ne. Faleminderit për bashkëpunimin që ne kemi parë me ju sot, vullnetin tuaj të qartë që keni shprehur. Faleminderit, natyrisht ai u shpreh edhe nga zoti kryeministër dhe është një rëndësi shumë të madhe për ne edhe që do të merrni pjesë në samitin global të paqes.
Ukraina, Southeast Europe si region edhe i gjithë rajoni i will Europës continue by the juglindore, participation of partners in the first global duhet të peace vijojmë summit që that has së been prepared bashku in të Switzerland. bashkëpunojmë, të We ecim can make this përpara, summit të and all merrni the work pjesë në regarding samitin the global të peace paqes. formula Natyrisht të na productive. The mbështesni war is edhe always në started by formulën tonë të paqes, planin me somebody 10 pika. alone, but Lufta the është work for filluar peace is nga një always a joint person i work. vetëm, por puna për So paqe është një punë të cilën do all ta those bëjmë të who gjithë së value bashku. Kështu rules, që all të those gjithë who ata që support vlerësojnë other states, rregullat, all those rendin who truly botror, values life, the të world is bazuar more tek than rregullat, any other duhet të na aggressor, and therefore mbështesni, I'm sure sepse that lufta the dhe restoration ne of jemi justice is shumë possible. se We një must person do i that. vetëm Thank you for your agresori. attention. Duhet të Thank na you for the ndihmoni. support. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për mbështetjen tuaj. And I want Dhe to thank gjithashtu, for më this lejoni që të summit, falenderoj për këtë Mr. summit Prime Minister, glory to Ukraine. Zotin Kryeministër, lavdi Ukrainës. Dhe tani shkëlqësi kemi disa pyetje nga gazetarët. Pyetja e parë vjen nga Denada Shkodrani, nga transmetuesi publik në Shqipëri. President Zelenskyy, mirë se erdhët në Tiranë. Çfarë këshille do të jepni ju për liderët e Ballkanit Perëndimor, por gjithashtu edhe për liderët europian, që ajo çka po ndodh sot në Ukrainë të mos përhapet në vende të tjera të globit. Ndërsa për ju, zoti Rama, a është në rrezik stabiliteti i Ballkanit Perëndimor nga Rusia? Faleminderit. Дякую за ваше запитання. Я не знаю, чи правильно був переклад. I'm not sure whether Faleminderit për the pyetjen tuaj, nuk e di interpretation në from your qoftë language se was correct, but ishte i regarding the saktë advice, përkthimi I believe nga that gjuha juaj. the Megjithatë, fact sa i that we përket today këshillës, sit fakti që gjendemi këtu by sot the one table here, në një tryez, all of us, të gjithë së bashku, we have various historical examples of different relationships. kemi natyrisht shembull And I think historik të that marrëdhënieve is të a very ndryshme dhe important mendoj example që that është një we are shembull shumë i together. rëndësishëm që kemi And that ardhur e jemi is bërë a së way to bashku. protection. Është një That mënyrë is a way për to të peace. mbrojtur, That është një is a way rrugë drejt to paqes, është That një is rrugë definitely not a way që to war. And absolutisht nuk therefore, çon that is te not an lufta. advice. E përjedhoj nuk është Because I këshill, believe sepse that what is unë happening now, mendoj se that ajo is a çfarë po right ndodh example. tani është shembulli It can be not i that simple duhur. for all those present by one table, and Ndoshta nuk është kaq e understand thjeshtë për what gjithë we're ata talking që janë about. ulur But rreth it një can be tryeze for dhe the ne kuptojmë even se difficult for the çfarë është një gjë e societies of tillë, those por leaders. mund të jetë e vështirë edhe për We need not shoqëritë e pay këtyre attention to udhëheqësve. these or those Ne provocations. nuk u kushtojmë vëmendje The provocations, they provokimeve divide. aty e këtu, provokimet vetëm për Today's çajin. summit is Samiti i unification, sotëm and ka të therefore I bëjë think that me Balkan bashkimin states dhe mendoj se must shtetet be e together Ballkanit today. duhet të I believe that jenë Russia së will do bashku everything sot. to Mendoj se destabilize Rusia do të bëjë situation. gjithçka që destabilizoj It did not situatën. swallow Ukraine. Në fakt, nuk e ka gëlltitur It did not manage, and I'm situatën me grateful to your Ukrainën dhe state, nuk ja to ka all our dalë. partners Dhe in në the fakt jam shumë world, mirë njohës shteteve those tuaja who helped partnerë në Ukraine be botë, të strong. gjitha ata And që e kanë today, ndihmuar Ukrainën we të must not shndrohet make fort. pauses, but Sot nuk strengthen duhet Ukraine, të bëjmë pauza, por të because forcojmë Ukrainën, Russia will sepse not Rusia stop. nuk do të ndalet. And furthermore, Dhe we have discussed për më it with tepër e Mr. kemi Prime diskutuar Minister. këtë edhe me Russia zotin kryeministër. draws conclusions Rusia regarding the mistakes that del it has në made përfundime on the territory of për Ukraine. gabimet që ka And bërë it në will territorin e Ukrainës, e përrjedhoj, destabilize. do të destabilizoj Further, if it is më provided tej with në pauses and qoftë se opportunities do to të ketë survive mundësinë e këtyre pauzave dhe in this aggression me against mundësinë us që të to mbijetojë në këtë politically survive. agresion kundër nesh. And E kam then fjalën it për will të use mbijetuar other politikisht. tactics. Dhe do të It will përdor do taktika të tjera. It will try to exert Do të influence on the përpiqet countries që të where it ushtrojë can ndikim në ato immediately vende get ku successes, mundet that të is smaller countries. përftoj sukseset me njëhershme që Therefore, I janë vendet believe vogla. that Baltic states are under Kësaj threat, besoj që vendet Moldova baltike and janë në Balkan kërcënim, states, Moldavia, vendet e everywhere Ballkanit, where kudo Soviet ku Union was present. Bashkimi Sovjetik e qenë i pranishëm. I was very privileged to Kam qenë mjaft i privilegjuar që kam folur e kam diskutuar me presidentin about exactly that. saktësisht rreth kësaj gjëje. And I told him something that I'm going to show you, I thash diçka që do t'ju tregoj which to me is edhe the most juve, që për mua accurate, është short, and clear answer përgjigja më e qartë, më e shkurtër dhe më e where the world can saktë go
për faktin se ku mund shkoj bota, në qoftë se ne ndjekim logjikën e Vladimir Putinit për justifikimin e një lufte duke i bërë thirrje së shkuarës. Kjo është perandoria mongoleze. Rusia është brenda saj. So, the one that published this wrote following Putin interview. Ai që e publikoi këtë, erdhi pas intervistës së Putinit, por ju garantoj që mongolezët janë njerëz faqësorë. Tani, merreni me mend, sikur në këtë rajon, të gjithë t'ja nisin të mendojnë që t'i shohin marrëdhëniet ndërkombëtare mbështetur në harta. Do t'ishte një luftë që s'do të merrte kurrë fund. Ajo që më shqetëson më fort është që jo të gjithë po e kuptojnë sot se për Vladimir Putinin të sulmonte Ukrainën nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën. Është një sulm kundër rendit botror mbështetur në rregulla, është një sulm kundër bashkësisë së vendeve demokratike dhe është një sfida më e hapur, më e pamëshirshme ndaj vetë ekzistencës së Bashkimit Evropian, jo sepse Rusia do të pushtojë Gjermaninë, por sepse në qoftë se kjo logjika e ndezjes së një lufte bazuar në lavditë e kohëve të shkuara, e historitë e vjetra, e hartat e një kohe tjetër do të mbizotrojnë, ne nuk do të jetojmë më në botën që njohim, por do të jetojmë në një botë ku më i fuqishmi do të vendosë, e ku të drejtat do të minohen. Ka shumë mësime që mund të nxjerrim nga historia jonë në Ballkan, por ajo çfarë po ndodh sot në Ukrainë është një tjetër mësim që na thotë që nuk duhet kurse si të bijem pre e relativizimit të këtij konflikti, të mos bijem pre e relativizimit të dy palëve, sepse është shumë e qartë për ne, ka një agresor dhe ka një viktimë. Gjithçka tjetër është çorientuese në mënyrë të rrezikshme. Kur vjen fjala për ne në Ballkanin Perëndimor dhe ne së bashku ndam disa mendime, sigurisht që nuk jemi një rajon pa probleme. Sigurisht që nuk jemi një rajon ku nëse ti do të ndezësh një luftë, e ketë vështirë të gjesh harta, a e ketë vështirë të gjesh histori, apo një mesazh që mbështetet në lavditë së shkuarës, në të kundërt, jetojmë në një terren pjellor, ku është derdhur shumë gjak, pikërisht për shkak të luftës kundër njëri tjetrit. Por në të njëjtën kohë, duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku në një mënyrë të tillë që të bashkëpunojmë për atë çka është e përbashkët e jona, për çka është interesi i përbashkët dhe pastaj të diskutojmë, të debatojmë. E të shkëmbejmë
por në mënyrë something we paqësore, agree për with. atë çka është diçka Because we me të need cilën to nuk jemi strengthen dakord. our Sepse na duhet të institutions. We forcojmë need to strengthen our institucionet democracy. We tona, need na to duhet të strengthen our forcojmë economy. demokracinë And tonë, more ekonominë tonë. strength we'll Dhe get sa më in this way, fuqi do të less përftojmë në këtë we drejtim, will be in danger aq më pak because do of të jemi të what is rrezikuar still unresolved. për shkak të asaj çka ende është e This pazgjidhur. is very clear. Kjo është shumë e qartë. So, again, Edhe një herë, yes, there is a Po. clear, real danger for ka the një Western rrezik të Balkans qartë because of e real për Russia's Ballkanin aggression. Perëndimor për shkak But të nobody agresionit should see it rus. like Por askush the nuk duhet Russian ta army shohë si coming here. një situatë ku ushtria ruse vjen këtu. But everybody should see it Por të like gjithë duhet ta what shohin is happening there si can be një repeated fakt që ajo çka po ndodh atje mund in të different ways. përsëritet në mënyra të ndryshme, by putting in question the very duke fundament of vënë në our pikë pyetje rule-based vetë themelet e rendit ton botror mbështetur në which is rregulla. not a Që world where who is stronger, who is në bigger, fakt, who has nuk more është një botë ku kush është më i soldiers madh, can kush është go më i and fortë, kush ka më take shumë over, ushtar mund të shkojë e të pushtojë who is smaller atë që është më i vogël, and who is weaker and who is less që është më soldiers. i dobët e që ka më pak This is ushtri. the dark age. Kjo është mesjet. This is dark age. Kjo është mesjet. So we very much hope to keep going Shpresojmë together, fort to work që të together. vazhdojmë të ecim përpara së And, bashku, të vazhdojmë të at the end, I punojmë would së say that bashku. I see the Në fund do Ukraine doja të thoja që e connection shoh Ukrainën, with this lidhjen community me of countries këtë that aspire to enter komunitet the European vendesh Union që as an added value. aspirojnë të hyjnë në Because Bashkimin Evropian si Ukraine një vlerë e shtuar, comes sepse Ukraina In this vjen connection në këtë with lidhje a lot of uns me shumë plagë, that are going on, të an cilat experience vazhdojnë të janë të hapura of pain e me një përvojë that will be very dhimbjeje valuable to us because që do të jetë me shumë vlerë për ne, sepse do të na that war kujtoj is not për herë something se lufta nuk është diçka that we watch in TV and që e then shohim në we televizor start dhe to pastaj get lost between Netflix fillojmë të and humbasim reports from Ukraine. midis War is Netflixit just dhe raportimeve nga as near Ukraina. as we are, Lufta është po kaq pranë sa që as jemi ne near as këtu. we are. Është po kaq And pranë as sa që jemi ne këtu. impossible may look today Dhe sa that do e it pa might mundur happen, të duket sot se it can mund të ndodh, mund të ndodh. so we should not play with fire Kështu që nuk duhet luajmë me zjarrin and we should keep dhe a duhet clear të opinion and a clear position on ruajmë Ukraine. një It's not about qëndrim e një Ukraine mendim only, të it's about us. qartë në raport me Ukrainën, se nuk ka të bëjë vetëm me If we Ukrainën, ka lose të bëjë this me clarity, ne. Në qoftë se u humbasim then këtë we qartësi, risk to enter rrezikojmë in a phase of darkness. të hymë në një fazë të errësire. Next question is from Lazar Semini, Associated. Pyetja e fundit është nga Lazar Semini nga Associated Press. Zoti President, një sugjerim ka ardhur nga Presidenti Macron që mund të jetë opsion që të ketë trupa nga vendet perëndimore në Ukrainë, pavarësisht se dolën 4 vende europiane kundër kësaj deklarate. A ka diskutime që po ndodhin brenda aleatëve në lidhje me këtë çështje dhe cila është përgjigjja e vendeve aleate në perëndim dhe cila është edhe situata me sa i përket armatimeve në këtë moment. Dhe Zoti President, thjesht për ta bërë jetën tonë më të lehtë, ndoshta më e mira do të ishte që të flisnit anglisht nëse është e mundur. Dhe më falni, por edhe një pyetje për Kryeministrin e Shqipërisë. Ja, kështu që këtu e duan gazetarët jetën më të lehtë. Mirë, atëherë unë do të përgjigjem në anglisht. Por herën tjetër do duhet që të përgatiteni më mirë edhe që unë të flas në gjuhën time amtare. Po, herën tjetër patjetër. Ishte shaka. I nderuar kryeministër, Shqipëria është një vend i vogël në rajon, në kontinent, në NATO. Atëherë cili është kontributi që po jep Tirana për këtë luftë të cilën nuk e dëshirojmë fare dhe çfarë merr Shqipëria në rrugtimin e saj drejt integrimit euroatlantik? Kur thoni që çfarë merr, çfarë do të thotë? Çfarë merr Shqipëria në
rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik. Po çfarë do të thoni kur thoni merr, çfarë fiton? Aha, e kuptova. Çfarë fiton në këtë pazar, e keni fjalën. Do të përgjigjen ju i pari apo unë? Unë atëherë, në rregull, faleminderit shumë. Faleminderit për pyetjen tuaj. Së pari, kam patur një takim shumë të mirë me presidentin Macron, Emanuelin, dhe ishte një takim me shumë nisma. Vërtet, jo një nisma apo dy nisma, po shumë prej tyre. Dhe do të flas për të gjitha ato, për shembull koalicione për artillerin, shumë i mirë, ky me SHB-n, por edhe me partnerë të tjerë. Pra, gjëra shumë konkrete. Ne duhet të mbijetojmë, dhe që të mbijetojmë për Ukrainën do të thotë që të kemi vendime konkrete. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj nuk mund të ndaj me ju, për shembull, shifrën për artilleri, ose për armatimet e tjera që ne mund kemi, 155 të një lloj. Pra, ne na duhet që të mbijetojmë. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që gjithçka që ne kemi vendosur, gjithçka, çdo lloj ndihme duhet na arrijë ne në kohë. Kjo është nisma më e mirë e të gjithëve, që na i sillni armatimet në kohë, nëse mundeni. Pra, nëse është marrë vendimi që të na mbështesni, atëherë kjo është çështja që lind. Dhe nëse ne do të fitojmë apo jo, do të varet nga kjo pikë. Dhe prandaj, ai pati shumë vendime si të ndryshohet aspekti kohë, si të forcohet Ukraina në fushat e betejës. Pra ne folëm shumë për çështjet e inteligjencës, për drone, për bashkëprodhim, gjëra teknike, shumë. Ndërsa pyetja tjetër që ju më bët, pra unë nuk kam qenë në summit dhe ai tha që, ose u fol, për disa ide të tjera, të reja, se si mund të fuqizohej Ukraina, dhe tha që do t'i ndaj këto ide me mua kur të kthehet në Ukrainë. Më duket më tha që zyrtarisht do të vinë në Ukrainë në mes të këtij muaji ose të muajit tjetër, se në cilin muaj jemi, në mars në mes të marsit do të kthehet. Pra, nga data 24 shkurt, të gjitha ditët janë njësoj dhe janë një ditë e vetme për ne, prandaj më falni se nuk e mbaj mend datën e sotme. Dhe mendoj që ai do t'i ndajë këto ide të tij me mua kur të takohemi, dhe atëherë do të mund të përgjigjem pyetjes tuaj, sepse do të njoh me hollësi planin e tij. Po gjëja më e rëndësishme për të kuptuar është që kur ne ndajmë me njëri tjetrin nisma, iniciativa nga më të ndryshmet, të gjitha këto janë, si me thënë, hapi i dytë, i katërt, po hapi i parë është mbrojtja, pra që ne jemi të fortë në front. Dhe është e rëndësishme kjo, sepse tashmë ne kemi disa pyetje për këto paketa me partnerët tanë. Partnerë europian dhe SHB-n, dhe natyrisht që falenderojmë SHB-n për udhëheqjen që ato kanë treguar, por edhe për partnerët europian, edhe për partnerët të tjerë europian si Mbretëria e Bashkuar. Por sot ama është e rëndësishme për ne që të vazhdojmë të qëndrojmë të fortë, sepse nuk kemi as kohë as alternativa, sepse të gjithë ne na duhet që të përballemi me një vrasës. Thjesht vrasës. Kaq. Hitleri. Pjesa 2. Hitleri, pjesa 2. Në rast se po flasim për Netflixin, këtë fjalë. Pra, është vërtet një rrezik i madh që i kanoset jetës tonë. Dhe unë nuk do doja kurrë që të ndodhe kundërta, po unë besoj që të gjithë ne duhet përgatitemi dhe përse, që të jemi të fortë, të përgatitemi për luftë apo për paqe. Nuk është aq e rëndësishme, po është e rëndësishme që të përgatitemi për hapat e tjerë që do të ndërmarrë Putini. Në rast se nuk e bëjmë këtë, ose në rast pra se ne duam që ai të mos t'ja dalë mban, atëherë ne duhet përgatitemi, që ai të zbrapset, ne duhet përgatitemi për luftë, natën, ditën, me armatime, dhe natyrisht Kryeministri tha që lufta nuk ka distancë, a është në agim apo në mes të natës, në mesnatë, sepse mendoni sikur t'ju luftojnë në mes të natës. Pra ju duhet të jeni të përgatitur në rast se ka pra ju hedhin raketa. Ne duam të jemi të fortë. Dhe ne Putinin do ta mundim.
Kjo është iniciativa jonë, kjo është nisma që ne kemi. Dhe nëse ka iniciativa jo vetëm në Europë, por dhe në të gjithë botën që e fuqizojnë Ukrainën, atëherë janë të mira për të gjithë botën. Faleminderit. Për t'ju përgjigjur pyetjes, ndaj doja që të kisha një ide të qartë se përçishte çfarë merr, çfarë fiton Shqipëria në rrugtimin e saj të integrimit me Bashkimin Evropian. Dgjoj, së pari ne e kemi mbështetur Ukrainën edhe me paketa mbështetjeje, të cilat nuk janë hua a nuk janë as pjesë e ndonjë biznesi, kur nuk i kemi kërkuar Ukrainës të paguajë mbrapsht ndonjë gjë nga ato çka kanë marrë prej nesh. Modeste, sigurisht këto janë mundësitë tona, por pa asnjë dyshim e kemi bërë e do të bëjmë gjithçka që mundemi. Po, ne jemi absolutisht të vetëdijshëm se për atë front lufte, kjo është diçka shumë e vogël. Pse e them këtë? Sepse po e bëjmë për veten tonë. Drejt për drejt kështu, për veten tonë. Ky nuk është kërcënim ekzistencial vetëm për Ukrainën. Ky është kërcënim ndaj gjithçkaje që ne mendojmë se duhet të jetë e ardhmja jonë. Dhe kjo nuk është retorik. Nëse duam një të ardhme në Bashkimin Evropian, duam Bashkimin Evropian. Nuk duam ta shohim Bashkimin Evropian të shpërbëhet. Pasi ka hyrë në një luftë të brendshme gërryese të pafundme se çlloj rregullash, a çlloj vlerash apo çlloj veprimesh janë të justifikuara apo që nuk justifikohen. Ka pasur shumë sanksione kundër Rusisë, por sigurisht ne e dimë që varësia nga gazi rus, varësia nga nafta ruse, nuk është kaq e thjeshtë. Rritja e çmimeve, rritja e kostos së jetesës në vendet më të pasura, janë pjesë e planit për ta bërë opinionin publik që të nisë të thotë, hë tani, nuk mund të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën. Hë tani na duhet kjo tjetra. Problemi në fakt është se në qoftë se i merr një të varfër diçka, nuk është se kjo do ta bëjë të ndryshojë mendje, por po ti marrë diçka një të pasuri, i pasuri mund të çmendet. Mund të humbas mendjen. Kështu që llogaria është shumë e qartë. Dhe për ne, ky është kyçi. Ne po kërkojmë të bashkohemi me Bashkimin Evropian, por në të njëjtën kohë po kërkojmë që të bëjmë paqe, të kemi bashkëpunim të plotë në këtë rajon që është në zemër të Bashkimit Evropian. Ballkani Perëndimor është i vetmi realitet. Ndryshe nga Ukraina, që rrethohet me kufi të BE-s. Dhe Bashkimi Evropian është i vetmi realitet në histori që ka dy kufi, një të jashtëm e një të brendshëm. Ne jemi brenda Bashkimit Evropian fizikisht, por jemi jashtë Bashkimit Evropian politikisht. Ndaj duam të integrohemi plotësisht me këtë trup, dhe nuk duam të shohim këtë organizëm të shpërthej, sepse po t'jetë kështu, do të mbetemi pa një të ardhme, është shumë e qartë. Bashkimi Evropian nuk është parajs, përkundrazi, por nuk ka asnjë dyshim që është një ferr i gëzueshëm. Nuk është një ferr i përgjakshëm. Dhe këtu duam të jemi. Kështu që çfarë më shumë të kërkojmë? Kjo
është gjëja më thelbësore që na duhet të kuptojmë e të qëndrojmë Ukrainës në krah, jo për të menduar se çfarë mund të fitojmë, por çfarë mund të japim më shumë. Nuk është retorik. Ju e keni parë në rajon. Hera herë se si ndikimi rus ka mbjell destabilitet në një vend a një tjetër. Dhe nëse vazhdojmë të mbetemi bashkë në këmbë, kjo vjen fal aspiratës përbashkët për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, por nëse kjo aspirat venitet sepse Bashkimi Evropian humbet drejtimin, humbet integritetin e vet, atëherë do të jetë më e lehtë që të kërkohet kaviar, shampanjë dhe gjak, në vend që të kërkohen reforma, demokraci e të drejtat njerëzit. Kjo është e gjitha. Kaq e thjeshtë. Faleminderit shumë. Dhe tani dëshirojmë t'ju falenderojmë të gjithëve që ishit pjesë e kësaj konferencë për shtyp. Faleminderit.